Lidhur me gjarit Nazarat, ne për ndjekim me shqetësim madh për mtepër në kushtet e një mos transparencë, një mungesë të plot transparencë nga drejtuesit e policisë dhe ata të ministrisë brëndshme. Kemi informacione shumë të nga banorët për gjendjen tepër shqetësuese, megjithatë për që më sakt dhe për të mbajtur qëndrimin tonë në mënyrë të sakt, ne do të nisim aty një grup deputetësh nga Komisioni i Sigurisë, cilët do të bëjnë detyrën e tyre si deputet për të vëzhguar zhvillimet e fundit në fshatin Lazarat dhe të marrin informacion në drejtorinë e policisë për atë që realisht po ndodh me banorët e atij fshati.